Cilat janë kujtimet e para te në Koçës? Në jetën familjare besoj. Un kam pasur një histori një qik më ndryshe nga të tjerët, nga që prindet të ikën shpejt, nga jetët, dhe unë isha i vetëmi i fëmi. Nëna ishte, isha 4 vjeç e gjysëm kur u largua nga jeta, 6 vjeç e gjysëm kur u largua babai. Kështu që jetë pak e vështirë, që është e vërteta. Fillova ta marr veten, bëm gjithnjë edhe më i fort, më duket mua spaku, se edhe adoleshenca nuk është që ka qenë e qetë, domethënë. E në Koço, djali i teftatashko Koçës, u rrit pa nënën, kujtimet e para mbase e mbajnë mend të vagull të imazhin e saj në shtëpi, apo? Jo, nuk mund të them kështu, mbaj mend vetëm një lëvizje. Nisur nga shtëpia, ne kemi pasur shtëpinë diku tash ku është Myslim Shyri. Ka qenë një shtëpi Tiranës në atë kohë, e Salin Albanit, më thonë dhe që aty u martuam prindin 1940, aty e linda unë 1943-shin. Dhe mbaj mend një lëvizje që kemi bërë nga shtëpia për të vajtur në teatrin popullor. Në atë kohë, kjo që u shëmb. Dhe mbaj mend që domethënë më mbante prej dore nëna dhe kaluam kopshtin Nikolica dhe mbritëm në teatr dhe mbaj mend një si perde të kuqe që u hapë apo perde kuqe dhe atje lueshe muzikë. Impresioni tim domethënë mbi muzikën që luash mund duket një ajo që ishte në këmbë sikur luante me dy shkopin që në fakt ajo ishte violiniste dhe nga larku ne shikojmë violinën dhe harkun si kështu një imazh pak i deformuar në imagjinatën time, por që prodhon të violinë dhe më vonë mora vesh që ajo është, ishte një violinist Jugoslavi atyre kove. 26-a fillimi ka qenë ky moment, së pasaj u smur, goxha rënda dhe kështu kaluan vitet. Pra, kujtimi parë je në Koçës me tjëmen, është nëna që çon në teatër për të ndjekur një koncert. Po. Keni të lidhur jetën kujtimin tuaj të parë edhe me nënën, edhe me atë që do bësh, me muzikën. Se kam kjo është për të parë që po, do më thënë, po e ndëllidhë këtë gjë, se nuk i kisha menduar në njërë me muzikën, pa ajo ishte me muzikë, mereshe dhe babaj mereshe muzikë kujtip. Baba në kujtojnë qikë më mirë, do më thënë, nga që... Kristaj Koço. Kristo Koço, Kristaj Koço, me përkëdheli ishte Kristaj, në dokumentet zyrtare ka Kristo Koço, do më thënë. Kujtimi parë me nënën, po kujtimi parë me babajnë? Me babajnë mbajnë qikë më mëndë më mirë, sepse mbajnë mëndë vetëminë, do më thënë që duket nëna si e tonte më, kjo ishte i vetëm, dhe kjo kujdeshë për mua, po ishte edhe pak nevrik erë pasere, do më thënë, dhe pse duket nuk i bindesha, ose mendoti një djalë 5 vjeçar, do më thënë, për kujdesin që tregonte, për dashurin që tregonte, dhe që donte si e si që unë të rritesha sa më mirë, po edhe i usmur, edhe ishe i smur, edhe nuk periudhë vështirë, bile gjatë kohës që akoma ishte gjallë, themi, unë vajta në për spitalit, të themi e njërën tjetën, kam një historik shumë nga një spital, këtë tjetën nga Elbasanin, Pogradec, nga Pogradecin, Korç, nga Korça, në Tiran. Prindrit ikën, Eno ishte shumë i vogël. Nga imazhet e vagullta të tyre, Eno u lidh me prindrit përmes zërave, përmes fotografive. Shumë e vërtet. Si është të rritesh me zëra, me fotografi, por pa imazh tashmë? Ky është aspekti më interesant ndoshta i jetës time, sepse vërtet mungonin prindrit, për ndërkaq i kisha, si thua, i kisha në vesh, pasi dëgjonja ato disqet e vjetra me 78 xhiro, kisha një grav të vjetër her pas here dëgjonja zërin e babait. Po përpara këtyre kisha fotografit. Fotografit ishin të shumta, që është e vërteta. Të shumta ishin edhe bërë në Shqipëri, bërë në Francë, bërë në Rumani, bërë në Itali. Veçanërisht ato të vitit 1942, babai studionte në Itali në Milano, nëna ju bashkuaj që të bëjnë këto incizimet e këngëve, pasi kishte regjistruar 1937, në 42 u bashkuaj dhe ai këndoi dy këngë popullore, regjistroi. Kurse nëna regjistroi 42 këngë, atëherë dhe mbaj mend, domethënë, këtë moment që i shikonja të gjitha këto gjëra në fotografi dhe në tingëllim.
shumë interesante si një do të tretëritet një fëmijë, domethënë kur imazhin e prindërve ta ketë nëpërmjet tingullit edhe nëpërmjet fotografisë. Domethënë imazh sonor dhe imazh grafik. Si u rritët pasikës së tyre? Kush ju rriti? Kush kujdesej për ju? Shkova më vonë, më mirë në liceun artistik, 7 vjeç në Konvikt. Në këtë kohë vjen një daja ime fton të vi nga jashtë motrën e nënës që ajo së është një orë kur në Shqipëri, do të pa ju erdhi me 1950-ën, nga që unë tash isha në shtëpi i vetëm, prindis jetonin më edhe me cilë do rojna. Kështu që i përgjigjem pyetjes tuaj dhe erdhi tezja ime bashkë me vajzën. I shoqi ishte vrarë gjatë luftës, vjen dhe jetoj në këtë shtëpi, 50-53, jetova me ta. Unë jetoja diku midis shtëpis, edhe liceut artistik, dhe lëvizja se nga një vënd tjetër. Shkonja, edhe vinja, dhe... Po, me atë mënyrë kënaqeshë, se isha vetë vetja, do më thënë atje në shkollë, bënja, si ku bënja violin. U rritej vetëm dhe ishe mësuar me të qenit vetëm, ose i vetëmuar, në basës ndi ishe i vetëmuar, po ishe vetëm. Shë vërtet, vetëm, u rrita vetëm, sigurisht që nuk isha dieta motra vlezër, kisha sigurisht dajelarës, të dy dajelarës që ata kujdeseshin për mua, do më thënë që të mos mbetesha pa vëmëndje, dhe bajmën që nga liceu kër shkojnë të shtunë të djelë, për të larë, apo për kërën shkojnë herë ke njeri, herë ke tjetri, herë ke njeri e ke tjetri, në mënyrë që t'ishtë në njërë të barabartë dhe në moment të caktuara, veçarisht njeri nga ta, që të dy, po them që bajmën që koqoja e kishtë në dente këte që iku e motra dhe këm kam betru vetëm dhe që donë të si e si të ma zbukron të them jetën, kështu që u përpojt njërë shkolla njërë në Bulgarisë me pionjere, me kështu me violinë, me më në të tje. Pasaj, ajo që ishen 58 në shkolla në Rumani, për të parë për të kush e zgjodhi, kush vendosi që Eno të studion dhe violinë? Ishte Eno? Jo, më morën, më vunë atje dhe më thanë të ndjek muzikën. Dhe me nduan që violina do t'ishte. Në atë kohë ishen disa pedagog sovjetik që ishe Juri Utkin, që ipte mësim, ipte kishte për violin, për violoncel kishte, në atë konë liceon dhe po fillimet farë. Pas e kalohet me Sofoklis Papariston, violina ishte një jetë me violinën, një jetë, do më thënë, deri sa mbarova konservatorin, 66-ën, punova dhe 6 vjetë në opera, dhe në 72-shin, edhe kur nuk më ngjiti, nuk thashtë në njerë që jam violiniste, do më thënë, gjithë një dojnë, doja të bëja diçka që e bëja mirë, ambicia ka qenë interesant. Them, këte e kam nga jo nënës, do më thënë, nga që ajo ka qenë shumë këmgullëse dhe 37 vjetë jetoj, operuan 20 në atërën, të korrigjoj, vijin 27-ën, dhe në këto 7 vjetë i thanë që ka që do e kesh jetën, dhe ajo pranoj këtë fakt, dhe... Dhe në këto vite bërë i shmundi të bëndë, do më thënë, registroj, këndoj në opera, e kishtë merak këndoj të Traviatën dhe Berbenin Seviljës edhe këndoj në Beograd. Usëmur, do më thënë, filloj të rëndohet, gëgja rënd, e quen në Moskë, të ashtu, ati e i hoqën shpresa, o këtë, pasën dhe një vit në Martinit e Seatere, s'kishe spitalet tjera në Martinit e Tiranës, ku edhe u shua dhe nga dalë. Mua nuk më lejonin, ose më mirë për të ruajtër ata, si të thuash, gjëndin e saj shpirtrore, nuk shkojnë shumë shpesh, po bajmë në disa gjëra i bajmë në të si meni, që ta shikojnë nga larkë, jo t'ja froshtë, përse ishte ndryshuar. Pse Tefta vendosi të qëndronte në Shqipëri, pas luftës? Ajo ishte një artiste që mund të punonte kudo? Edhe kishtë oferta, nga korespondenca i kam votuar letër dhe tash i votoj për së dyti. Kishtë një shoqe, Ingeborg Wall, lejtë, që është ajo. Insistoj shumë, si shdo të bësh atje në Orient, thash, ku dhe shkosh atje, hajde këtu. Shumë interesant këj fakt. I më gjysh, i ati Teftës ka qenë
një pronar hoteli në Egjipt. E tefta lindi atje, bashkë me fëmijët e tjerë. Në Fayum të Egjiptit. Në Fayum të Egjiptit, po. A ju ishte pak fanatik në drejtim të patriotismit. Kam bërë një libër të gjatë për të e quaj këtë kyka që në Tanasashko. A ju futi këtë ndjenjën e patriotismit për Shqipëri, për Shqipëri. A ju vdikë në 115, në më thënë kishte vetëm 3 vjetë që ishte bërë pambarësia Shqipëris, edhe këta u rritën me këtë frymë. Fanatike, jo thjesht frymë, kështu, fanatike. Do më thënë që bëri 9 vjetë studime në Francë, në nejme, dhe erdi këtu në 36, ishte futur kaq fort kjo, ajo ambicia e të jatit që këta fëmijë duhet të punojnë për Shqipëri, edhe vlezit, edhe të tjerët, do më thënë të gjithë e kishin këta, dikush në për studi. Sa ndikim mund këtë patur në këtë vendim, Koçotashko? Ka pasur pa dyshim. Jo aq shumë të thuash, më vonë pasaj a i u bë, se flasim për vitet 27, 36, do më thënë, Koçotashko nuk ishte në Shqipërinë, atë ko ishte në Amerikë, më vonë shkoj në erë në Europë, ishte me Fanolin, nuk ishte një historit më, dhe tefta kur jetoj në Francë, në këtë periudhë, ishte me thëmën gjatë gjithë kohës. Flasë për vitet e luftës dhe vitet pas luftës. A, pastaj, në atë kohë kur Koça ishte, si thuasht, i formuar në atë ideologjinë e ti të majtë, ashtu, unë nuk di të them që në këtë drejtim sa do ke influencuar këtë tefta në kuptim. Unë them atë patriotizmën e tyre këta e kam pasur nga jati. Një prej njerëzve që ka patur shumë ndikim në jetën tuaj me humbjen e prindërve ka qenë Koçotashko, që është kujdesur, siç thuat ju, edhe gjatë fundjavave, edhe në lëvizjet tuaja, edhe në mbarvajtjen në shkollë. Çfarë kujtime keni ju me të dhe sa mbani mend ndikimin e tij tek ju ose kujdesin e tij tek ju? Unë ndërprej gjithë me 1961 kur ai u dënua, harova të them që edhe studimet në Leningrad, prej Koçës, si kam, do më thënë, ndonëti që unë duhet të rinja gjatë atje, pas unë ndërprej në mardhënjën si që ishte në atë kohë me gjithë këto vëndë, me bashkëminë sotike dhe me gjithë këto vëndët sociale, u ktheva në atë kohë, i ka 16 vjeqë, u ktheva 18 vjeqë, dhe me kja ju e interesua. Kur u ktheva, a ishte dënuar, do më thënë, unë nuk mora më kontakt me të. Në fillim ishte dënuar, do më thënë kështu, si thuash, internuar, pastaj ishte periuda që ndeni në Burg, 10 vjetë, dhe nuk mora, po merë një herë pasere kontakt me fëmijët, po në fillim qik më shumë, pastaj erdi më pak, do më thënë, konsideroshe gjithë një, si thuash, armiku i partisë dhe i populli, këmëton, dhe ishte rrezikshme. Po, ishte. Pra i kishte qënë kujdestari juar një farë mënyre. Pra ju një farë mënyre me dënimin e ti, pavarësisht bindjeve të ti komunistë ose roli që a i ka patur në partinë komuniste dhe në momentin që dënua, ju u bët jetim për së dyti? Se kam, nuk e, për këtë drejtë, jetim nuk e di është fjale përshtatëshme, apo jo, për që, është ajo që thash pak në fillim, do më thënë që në momentin që unë për e mërë një vetën, vajtja në Leningrad, mësimi atje, kuptonë të me kolegë shumë që më vonë u bënë shumë muzikantë më dhej, dhe këthejmë edhe këtu pap një goditë tjetër, do më thënë, nuk ishte ajo e jetimit të feminist, po ishte prap vetëmia, beta një farë mënyre vetëm. Edhe më bëri një farë mënyre më të fortë, që është të vërteta. E di, jeta nga në njerë, nga në njerë. Ju nuk ishit mbrojtur me gjitha të me ideologjin komuniste? Pse do t'isha, unë isha fëmijë, në shkuptim, jo, s'ka, unë nuk kam qenë asë njerë antar partije, asë njerë nuk u bëra komunistë, në fillim, sepse nuk e meritonja. Për shumë, kur në shkollë e lartë, në konservatorë, Baj mënda tjerë u organizuar në bashkimit profesionale dhe nuk u lejohet futem, sepse isha me cenë. Gjatë ndërtimit të karjerës suaj nga një nxënës i liceut artistik, më pas violinist në opera, gjatë gjithë periudhës regjimit komunist, cili emri ju ndoqi nga pas? Emri nënës, emri dajës, emri babajt, cili emri ju ndimonte ose cili emri endalonte E cënë për parat e në Koçës? Ishte një periudhë që nuk dija nga anonja. Anonja nga reputacioni i nënës, apo anonja nga aji që s'ishte i pëlqyer për regjimin. Dhe kjo ishte shumë e fortë. Herë pasër dinjë në i fotografie nësë, atëherë nuk edhe shkruesh e shumë që është të vërteta për nënë.
ose dilte si thua kjo puna edhe që duhesh të pasu kujdes shumë të mos flisni, të mos bëni, të mos ashtu sepse ai kështu konsiderohesh ajo çfarë do të thotë. Ju ngacmonin, ju provokonin? Padyshim, padyshim, padyshim. Miq, koleg? Po jo, e gjithë sistemi, ishte sistemi s'ki nevojë miq, koleg, jo, miq ishin miq, edhe kolegët ishin koleg, po mos harojmë që kishte një, si thua, këto instanca të themi që kontrollojnë jetën ideologjike të themi të kohës, gjithnjë ka pasur kështu gjëra. Kishit frikë, Eno, sepse mendoj një fëmijë i rritur vetëm, pavarësisht kujdesit që mund të kesë patur daja në distancë, ai është kujdesur për etapat e karrierës tuaj, por ju në brendin tuaj në 24 orëshën e ditës tuaj ishit kryesisht vetëm. Dhe mbase nuk kishit patur një njeri që edhe t'ju zonte ose t'ju këshillonte se si duhej sjell me autoritetet, qoftë autoritetet në shkollë, qoftë autoritetet në punë, qoftë autoritetet shtypse të një regjimi ku ju jetonit, dhe mbase kishit patur dhe vështirësi që ta kuptonit gjatë procesit të rritjes se çfarë ishte ky autoritet shtetror kryesisht që u forcua gjithnjë më shumë gjatë rritjes suaj. Po për këtë them dhe unë që kjo më bëri gjithnjë edhe më të fortë, më të kujdesshëm, më urita me këtë ndjesi të dyfisht, domethënë. Po pasigurisht, padyshim që ishte pasiguria, pasigurie e madhe, po nuk isha i vetmi unë këtu. Ashtu pasigurisht e gjithë sistemi, gjithë njerëzit, gjithë shokët ruajnë mbaj mend njerëz. Po ishit njëri pa njëri. Isha njëri pa njëri, e vërteta. Po thash që kjo më bënte unë kujtoj kur punoja në opera dhe shkojnë të hanja drek, edhe vinte dikush një nga këta, edhe bënja të mbledhe të madhe. Në flasë periudën 62-66. Fliste vazhdimisht kundër kështu, koç ose që kështu, që ishte një borgjes, do të thënë që vinte dorën me një kong, me një qen të vogël, kështu edhe. Edhe në atë sallën e madhe të operës, atë ku duket se kur gjithë vështrimet drejtoheshin drejt meje, do të thënë edhe unë kështu. Edhe me kujdes largohesh kur mbaronte mbledhja pa ashtu edhe shkoj një hanja buk tek një restoran dursi quhesh atë. Natko unë jetoja tek shtëpia e dajës tjetër i cili më hapi shtëpinë, do të thënë nga që edhe duhet të jem mirë njohë shumë, 61-670, dhe e sa mora një vënd tjetër. Ju rriteni, hia e dajos fillon të zbehet disi, dhe fillon e në të rikryoj jetën e ti, të rindërtoj. Një grua që është violiniste dhe që bëhet partnerja juaj. Kush është kjo grua që është gjithë një nën ndriçimin tuaj, me një profil të ullët, por që ka qenë gjithë një aty? Në periudhën e liceut, unë ishta mësues violine atje, që fillova dhe orkestrën njëtën kohë, edhe bëra konservatorin për së dyti, dhe atje në mësimin dhënje, që i pja mësim violin, një moment të saktuar, erdhi dhe kjo në zënëse e re, të kund, bëndë mësim, e pëlqeva, më pëlqeva, pritë më të mbaroj shkollën, dhe u lidhe me të, dhe ka qenë ndoshta lidhja veprime më i mirë që unë kam bërë, edhe veprime të mira dhe më pak të mira në jetë, po në këtë rast kam bërë, ka qenë veprime ndoshta më i mirë, sepse edhe sot që flasim edhe tashti që ishte për tetë vjetorin tim, gjithnjë ashtu me profil të ullët, ashtu Raimonda, erdhi, ndihmoi periudhën e ardhjes së djalit, periudhën e ardhjes së vajzës, violiniste shumë e mirë, punoj pak në radio, punoj gjatë në shkollën e lartë, në konservator, në akademinë e artëve, që ndruan emrat disa herë, dhe kur vajtëm në Anglinë në 1991, me njerë gjeti punë, për një e zonja, e morën, dhe sot që flasim, dhe në këtë moment që flasim, ajo është me punon në një orkestrë baleti, në orkestrën e një anglisë veriut, është gogja e zonja, mosha i ka kaluar në pension, për e mbajnë, sepse... Eno në jetën e saj e ka ndihmuar karrierën e saj, apo e ka ndalur pa karrierën e saj, sepse kështu ndodhë me burra të njohur? Edhe unë jam pjesë e këtyre burrave të njohur që përthuaj ti, që do me thënë pak gjahil. Qikonja, si thua, vetën time në një farë mënyre,
Por ai ishte kaq e zonja se diti të rezistoj. Mbas është momenti ti kërkosh falje? Po, dhe pse jo, edhe falje mund t'i kërkoj, pa dyshim që më shumë se një gjysëm shekulli që jemi bashkë. Po, vetëm që nuk e kam bërë me atë kuptimin, isha brenda kulturës së përgjithshme maskullore, të them. Sa keq. Po, ashtu. 80 vite jetë, i rritur mes muzikës që në kujtimet e para, në shkollë, në punë, violinist, dirigent, me një grua violiniste, me dy fëmijë që prap janë pjesë artit. Duket se ka qenë një jetë e plot që Eno i ka përjetuar të gjitha, përfshirë edhe dirigimin e muzikës së filmave. Po, s'ma kishe kujtuar njëri, po, e kam bërë, po, ajo nuk është qëmbure me atë, të them të drejtë. Se? Dhe që njëri ka ato pikat që do të tjetë me një orë me këta, po me atë, ajo ishte e bëjnë mjashtë orarit punës në matë muzikën e filmeve. Për të marrë në një lekë më shumë, do më thëmë, përveç rogës edhe di që zakonisht bëshe natën. Mund bëshe më mirë, po muzika ishte e bukur që është e vërteta. Të gjithë përpiqishin të merë një pjesë në muzikë. Dhe ishte e vetë një pjesë pa ideologizuar e firmave. Por që qëron të filmin e ideologizuar pa. Në të njëtë në kohë, do më. Po muzika, kjo nga ka shpëtuar një farë mënyre se ne luajmë përsëri Beethoven, Tchaikovskin, Brahmsin, Mozartin. Një prej debateve që ka përfshirë së fundmi, po themi, artistët, kompozitorët, muzikantët, është çështja e isopolifonisë. Regjistrimi i saj në UNESCO nga Shqipëria. Unë jam marrë gjatë me këtu, unë kam shkruar një libër të të, ja këtë, Udhëtimi i isos vokale, që është në dy gjysma Shqipë, në rrugë didaktike, si thua kur fillon dhe bëhet studimi këtyre këngë, që janë këto këngë, që si këndohen me shumë zëra, janë këngë pentatonike, të themi, apo një fillon përdoret terminologjia muzikore. Atëherë është u fut kjo termi polifonik. Fjallën e ka nga polifonos, shumë zëra, nga greqishtja. Po si çdo term të greqishtes, si gjeografi, histori, geometri, dhe ka marrë formën e perëndimore të koncepti. Kështu që edhe polifonia, sot, flasim, ka 10-15 vjetë, masa dhe më shumë, e ka ndryshuar dhe ata, nuk e quen me polifoni, e quen shumë zërësh. Edhe unë, në gjithë këtë librin tim, nga fillimi dhe në fund, e quen shumë zërësh. Ka një gjashmëri me muzikën bizantinë? Me muzikën kishtare bizantinë? Muzika e jonë, me muzikën bizantinë, nuk ka një gjashmëri. Iso e si termë, po dhe si nocion muzikor, është që shpërdorë edhe në muzikën shumë zërë shetonën, edhe në muzikën bizantine. Shpërdorë se temë. Termi është konvencion. Po nga ka ardhur kjo? Unë jam munduar të shpegoj, dhe më thënë, këto zanafilet e kanë nga Persia, këto janë dy gjera, vetëm fjala është e njëjtë, kurse linjat, dhe më thënë, që kanë ndjekur polifonia tonë, ose shumë zërë shetonë në jugut, është me 5 tone, ka një tingëllim shumë original tonin, edhe nuk ka të bëj fare nuk ka të bëj me, themi, ison bizantine. Sepse njëri zë, aju i isos, aju nuk lëviz, dume nuk përsh pjesë në lëvizjen e zëra, që njëri a merë, tjetëri a hedh, tjetëri a pretë, dhe njëri e mbanzër, dume nuk ka lëvizjet mirëfilt polifonike, njëri e prish këtë. Një tjetër debat, së fundmi që ka shqetësuar skenën artistike, ka qenë ardhja në Shqipëri Ermonila Jahos për të mbajtur një masterclass në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit me të rinj. Ermonila erdhi, pati shumë pak të rinj të regjistruar, asnjë nga Universiteti i Arteve, kryesisht shqiptarët e emigruar nga Kosova, nga vendet e tjera. Çka shpërtheu në një debat mbi mungesë interesi, mbi mungesë vlerësimi, mbi mungesë respekti, mbi xhelozi artistike? Këti se si e pati u që se debat. Unë e përqejë njërë të veçantë. E qmoj shumë, them që është edhe, i shkujtë edhe një mesaj që shkujtër, dhe më thënë që s'duhet mërzitët ajo. Të ri atje në Olimpin e saj, atje ku është, atje, ajo është këngëtarja që ka soprana më e ndritur shqiptare, me thëmë të drejtë, sigurisht nuk duhet mëse këto janë delikate gjerat, nuk duhet kurse si haruar emri Inva Mullës, apo i tenorve, apo i baritonve që janë përbot, po ajo për momenti që flasim në e karikëtur majtë, dhe kjo matet me
me sa opera ke bërë, me që është kruet, çfarë thot presa për ty, do më thënë shtypi, dhe si e cilësonë, vazhdimisht vazhdonë të cilësohet nga këngëtarë që i qmi me këtej, qmi me andej. Êshtë të vështirë ti është profet në vëndin tëndë? Êshtë, është, ajo është. Ajo është një profet dhe është e vështirë në vëndin, po, është, po, është e përzjerë. Neve kemi të sanë ndjesit për zjera. Si mund të kesh ndjesit, mos i shkosh harmonele, sa tje. Dodhën, kishte fjallë që ishte paraja në mes, më të nuk e dinë. Po, masë e krasë ishte me pagesë. No, ishte me pagesë. Ata nuk e dinë në këtë aspekt, do më të nëse sa duesh e s'duesh e kështu. Unë them të ashtjesht, si harmonele dhe si fakte. Mund ishte bërë në një regullim i kësaj gjëje, po. Mund ishte menaxhuar më mirë edhe nga teatri kombëtar, operasë baletit, pjesa marketimit. Patyshim. Patyshim, them që po, them që po. Pa ajo s'duhet nga Armanela, nuk duhet ajo, nuk duhet. Do ishin gjetur gjitha format dhe ishte si, se si të rueshe, si thuash ajo dignitet që ajo meriton. E në të falenderoj shumë dhe të uroj jetë të gjatë edhe të frytshme në artë, në skenë, edhe sa më të lumtur me familjen tuaj. Faleminderit shumë, shumë fatmira për këtë intervistë nga më të shmuarat dhe do t'ja përcjellë familjes time.